Ndodhemi pikërisht në fshatin Zvez të bashkisë së Maliqit, në shkollën e fshatit, kur duke vjuar normalisht procesi votimit, ndërsa pak më parë është shënuar edhe një incident. Deputeti Djathë Edmond Spau është filmuar teksa ishte duke tërhequr nga krahu disa votues. Në fakt ngjarja ka ndodhur pikërisht në korridorin para se të hyet në qendrën e votimit, aty ku votuesit kanë qenë duke pritur në radhë, ndërkohë që deputeti Spau ju është afruar një grupi prej tyre dhe ka nisur të tërheqë nga krahu duke theksuar se ata ishin punonjës të administratës dhe se nuk duhet të qëndronin aty. Nga ana tjetër, personat kanë deklaruar se kishin të drejtën për të votuar dhe për shkak të fluksit të menjershëm ishin duke qëndruar në pritje që të kryenin procesin sipas radhës. Gjithsesi, kjo nuk ka ndikuar në ndërprerjen e procesit, gjithçka është duke vijuar normalisht. Deputeti Spau është larguar, ndërkohë që ne kemi mundësuar edhe një filmim që duket të është bërë pikërisht nga votuesit, teksa deputeti Spau ishte duke të rrequr nga krahu një person që në video duket me shpinë.